Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në Euronews Albania në këtë review të së dielës, që është review-ja e fundit për këtë javë. Si çdo javë tjetër do ta mbyllim bashk, le të themi çfarë ka ndodhur gjatë gjithë javës dhe ne do të kemi mundësi sot të bëjmë një analizë për një nga ato ngjarje që vërtet ka spikatur, duke marrë parasysh gjithë zhvillimet që ka prodhuar realiteti shqiptar në këtë javë. Sigurisht do të bëjmë të njëjtën gjë javës tjetër, po ajo ku do ndalemi sot ka të bëjmë me një ligj i cili shkaktoi dhe vazhdon akoma të shkaktoj shumë debate dhe paqartësi se çfarë do ndodh me studentët e mjekësisë. Nisi gjithçka nga një vendim i Këshillit të Ministrave, një ligj që do t'i detyronte ata që ndronin në Shqipëri për gjatë kohës që do të ushtronin profesionin, debat i madh, studentët donin lirinë e tyre, të drejtën e tyre për të lëvizur apo për të mos pasur një kontratë detyruese nga ana e shtetit shqiptar, gjithçka përfundoi në gjykatën kushtetuese. Ajo çfarë e rikthen edhe një herë këtë çështje në vëmendje është vendimi që ka marrë gjykata kushtetuese gjatë kësaj jave, pak ditë më parë, specifikisht në datën 25 janar, njoftoi rrëzimin e pjesëshëm të ligjit miratuar në korrik të 2023-shit për studentët e mjekësisë, një ligj që do t'i detyronte ata, siç e tham, të punonin në vendin ton për një minimum prej 5 vitesh pa të drejtën e diplomimit. Besoj e mbani mend nga debatet e asaj kohe që do t'ju mbahej diploma në varësi të një kontrate që do të lidhin me shtetin shqiptar. Por çfarë kuptimi ka ky vendim i gjykatës kushtetuese? Ky rrëzim i pjesëshëm i atij ligji, a është kjo një fitore studentëve të mjekësisë? Çfarë do ndodh nesër? Çfarë do ndodh më mbrapa? Çfarë propozimesh ka lënë apo çfarë detyrash ka lënë ky vendim i gjykatës kushtetuese sipër majorancën dhe çfarë do të ndodhi me studentët e mjekësisë me gjithë protestat dhe lëvizjen që ata kishin paralajmëruar? Të gjitha këto detaje do të mundohemi t'i kuptojmë sot me njërë pas siglës në përmjet tëftuarve dhe analizës që do të bëjmë. Dua ta nis fillimisht me vendimin e gjykatës kushtetuese, ato që na kanë mbledhur përsëri për ligjin për studentët e mjekësisë. Le të themi në thelb, gjykata kushtetuese vlerësoi se dispozitat e kundërshtuara sjellin kufizim të të drejtave për arsimim dhe punësim, afati 5 vjeçar i parashikuar nga neni 4 i ligjit rezultojnë më jashtë sesa nevoja për të përmbushur objektivin legjitim. U gjykua që të rishikohen edhe afatet e tjera 3 vjeçare dhe 2 vjeçare të përcaktuara në të njëjtin nen. Gjykata ka konstatuar se neni 6 i ligjit ka ometim ligjor që ka të bëjë me mungesën e kritereve objektive të punësimit me prioritet, si dhe për llogaritjen e periudhës në pritje në zgjatjen e detyrimit për punësim, thën pak më ndryshe, ka rrëzuar pjesërisht këtë ligj dhe specifikisht ka detyruar me shumicë votash që disa pika të këtij ligji që do të thotë fjalët 5 vjet në nenin 4, pika 1 shkronja B, B termi 5 vjeçar në nenin 4, pika 1 shkronja E, termi 3 vjet në nenin 4, pika 2 shkronja A, termi 3 vjeçar në nenin 4, pika 3 shkronja B, termi 2 vjet në nenin 4, pika 3 shkronja A, termi 2 vjeçar në nenin 4.3 shkronja B të ligjit për katës. Kjo është çfarë ka shkruar edhe në njoftim gjykata kushtetuese. Unë do të prezantoj më njëherë panelin me cilin do të diskutojmë sot. Ndërkohë që regjia duat më bëj gati dy të parët me cilin do ta nis diskutimin, që janë Jordan Daci, konstitucionalisti, me cilin do të kemi mundësi të lidhemi drejt për drejt në Skype, dhe Semir Sali, që është avokati që ka mbrojtur çështjen e studentëve në gjykatën kushtetuese. Me ata duat ta nis diskutimin për të parë se çfarë kuptimi ka për publikun e thjeshtë një vendim i gjykatës kushtetuese. Ne jemi munduar ta shpjegojmë edhe gazetarët, po gjithsesi ka nevojë për një përmbledhje të thjesht, nëse ishte një fitore, nëse është një anullim, nëse kthehemi përsëri në pikën 0, nëse duhet të ketë ndryshime të pjesëshme etj etj. Mirëmbrëma të dy zotrinjve. Ndërkohë që në studio un kam disa të ftuar të tjerë. Osman Stafa është kolegu im nga News 24. Mirëmbrëma Osman, mirë se erdhe. Migen Qiraxhi nga Qendresa Qytetare. Mirëmbrëma Migen, mirë se erdhe. Eralda Tasebano është deputete Partisë Demokratike. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Tre student nga gjithë grupimi i madh i studentëve që e kanë ndjekur këtë proces edhe publikisht edhe në studio televizive. Janina Ahmetaj, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Zino Veleshnja, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Dhe Rej Haluli, mirëmbrëma Rej, mirë se erdhe. Tani fillimisht me juristët. Zoj Daci.
Po, mirë brëma. Kemi qënë dhe herë në fundit bashkë, kur diskutoj ligji që qeveria mori në atë ko për të mos lejuar studentët e mjekësisë që të largoheshin jashtë vendit mbas përfundimit të studimeve. Ky vendim i sotëm i gjykatës kushtetuese është një fitore studentëve? Moralisht padyshim që është një fitore sepse bën një aksion që mungon në Shqipëri, më thënë pikërisht insistimi i tyre për të kërkuar drejtat e tyre, edhe sikur të kishte gabim, që s'ka qenë gabim. Mendoj që është një gjë shumë pozitive që nuk mund të neglizhohet. Në aspektin ligjor, pastaj sigurisht që ligji nuk ka rënë asnë në qëllim, asnë objektiv. Gjykata kushtetuese ka cilësuar të ligjshëm, themi, dhe kushtetues edhe qëllimin, edhe mënyrën se si ka menduar qeveria të ndërhyjë. Ajo çfarë gjykata kushtetuese ka konstatuar jo proporcionale është që të paktën si s'del nga orientimi, afati 5 vjeçar nuk është ai i sugjeruari, por i ka kërkuar kuvendit që ta rishikoj që me gjasa nuk mund të kaloj gjysmën e afatit. Ky është orientimi që i ka dhënë në këtë njoftim, se do duhet shohim vendimin përfundimtar të arsyetuar, që i bie që besoj që praktikisht duhet kuptohet që kuvendi do duhet të mund të jap maksimumi deri në 3 vjet. Pra afati maksimal që kuvendi do të mund të caktoj është 3 vjet dhe jo 5 siç ishte. Përsa i përket pasaj asaj terminologjisë omitimit ose themi paqartësisë ligjore që kanë në 6, ajo është gjë e mirë, sepse normalisht nuk kishte regula se çfarë ndodhë me periudhën e pritjes, pra sepse prezumohet që studentët, themi, nuk mund të punësohen me njëherë sa të përfundojnë, dhe si pas gjukatës kushtetuese, ajo që letë kuptohet ky njoftim, është që periudha e pritjes deri në momentin e punësimit, bashkë me atë të punësimit, do të duhet konsiderohet më saktë nga ligji, si pjesë e përmbushjes së këtij detyrimi. Pjesa tjetër sigurisht mbetet siç është dhe nuk ka asnjë lloj ndryshimi qoftë për sa i përket mënyrës se si do të sigurohet përmbushja e këtij ligji nëpërmjet kontratës apo edhe mbajtjes diplomës së tij etj. Gjykata kushtetuese nuk i ka hyrë fare kësaj pjese, nuk e ka vlerësuar për të u shprehur për këtë çështje. Normalisht vendimi do duhet lexohet i plot kur të arsyetohet, por nuk besoj se do ketë shmangje nga këto çfarë thash, qoftë edhe nga vendimi përfundimtar. E kuptoj. Kështu që është për të vogluar koha e pritjes dhe sigurisht për nenin 6 është një ndërhyrje e mirë sepse do të ishte e padrejtë që periudha e pritjes mos konsiderohet pjesë e detyrimit përmbushjes së detyrimit. E kuptoj. Pjesa tjetër vetë siç është. Dhe unë kam thënë dhe në fillim edhe për te mënyrës me cilën zgjodhi qeveria që të ndërhynte, ajo si mas nuk ishte në vetvete një mas e cila ishte jo kushtetuese në kuptimin e qëllimit. Ajo çfarë ne gjithmonë kemi diskutuar dhe sigurisht ka pas vend për diskutim, ka qenë thjesht masa e ndërhyrjes, sepse nga ana e një pjesë të njerëzve që përfshin debat, konsiderohej edhe ndërhyrja si një mjet jo kushtetues, gjë e cila normalisht nuk kishte se si të ishte jo kushtetuese në vlerësimin tim. Gjë që duket qartë, po themi në vendimin e gjykatës kushtetuese. Po, nuk mund të cilit po i referohemi. Ka praktikë të gjykatës evropiane të drejtave të njerëzit për rastet të ngjashme, kemi edhe praktikë në Shqipëri për rastet të ngjashme siç janë magistratura apo probleme të tjera, pra nuk është një gjë që ndodh për herë të parë. Dhe gjykata kushtetuese, siç duket nga njoftimi, ka bërë një krahasim të dispozitave të ligjit tonë edhe me dispozitat e ligjeve të ngjashme në për botë, në vendet demokratike, gjë e cila sipas gjykatës kushtetuese ka rezultuar që nuk tekalon gjysmën e afatit të studimeve që në rastin tonë është 6 vjet. Që i bie maksimumi do të ishte 3. Më lejo të pyes pak zotin Sali, si e keni parë vendimin e gjykatës kushtetuese? A ishte gjithçka donit dhe gjithçka që ju unisët si fillim të arrinit nëpërmjet kësaj rruge institucionale duke çuar këtë ligj deri në gjykatën kushtetuese? Normalisht vendimi vetë qartë është një vendim i kërkesës si pjesë. Pra gjykata ka gjetur në rast part, timi të qartë, ka gjetur një shkelje të kushtetuesisë në lidhje me këtë ligj. Natyrisht, ne kemi, në kërkesën tonë, kemi parashtruar 4 argumente kryesore, që ne vazhdojmë besojmë që se cili prej tyre është në gjendje në mënyrë individuale të rrëzoj ligjin në në të normalisht siç mund të diskutojmë më vonë, detaja vazhdon. Por, tip që të jemi të sakt,
dispozitivi thot pranim pjesërisht të kërkesës. Tani në çështë ndryshme është ta analizojmë ai njoftimi i gjykatës lutësore është pak enigmatik. Pse? Kështu që sepse në radhë të parë çdo jurist dhe kolegu e tha që do të presim në radhë të parë shërtimin e plotë. Sepse edhe diskutimi i viteve, nga i leximi i njoftimit nuk është dashi qartë, shumë ka të thotë që kemi një kufizim të drejtës parësim dhe drejtës punë, ndërhyrja është bërë me dhe interesi për gjigjet sigurimit të mjeteve të sigurimit qytetësor, i cili në fakt edhe vetë përfaqësuesit e Këshillit të Ministrave, përfaqësuesit e Kuvendit nuk kishin qartë se cili ishte vërtet interesi që pritej, që do të ruaj nga financat e shtetit, sepse nga një anë thuaj që ne shteti taksa ka paguesit kanë paguar, kështu që studentët duhet të kthejnë mbrapsht investimin, pra interesi duke sipas tyre të ishte thjesht kometar, nga ana tjetër thonin që lidhet edhe me drejtën e jetës, a thua se nëse të largohen këto student, njerëzit do të bëjnë pesë. Por gjithsesi, gjykata ma thua do thjesht a jeni të kënaqur me këtë vendim? Natyrisht që kjo është një fitore e pjeshme, do shikojmë arsyetimin dhe do shikojmë pastaj hapat e mëtejshme. Ajo që mund të themë është që betejë natyrisht nuk ka mbaruar. Nuk ka mbaruar në vend, betejë në gjykatën kushtetuese në qoftë se do ketë mundësi dhe më tepër pastaj në etapën e parë. Okej, shikoj, qëndroni, ju lutem, sepse sigurisht do t'i kthehemi më pas edhe me zotin Sali, kësaj që më tha tani në fund që betejë nuk ka mbaruar për të kuptuar se si do të vazhdojë betejë akoma, mbase edhe zoti Daci mund të na ndihmoj pak me njohuri dhe me eksperiencën e tij se si mund shkohet të paktën nga pikpamja juridike më tej dhe si mund të çohet më tej kjo kauzë nga ata që janë të interesuar, që janë studentët, në këtë rast përfaqësuar nga avokati i tyre. Ti pyes pak edhe zotrin që kam në studio, edhe zonjën, po mbi të gjitha studentët, si e kanë kuptuar ata këtë vendim të fundit gjykatës kushtetuese dhe a ndihen ata si fituesit e kësaj historie apo gjëja dhe situata është ende e paqartë? Fituat apo humbët nga gjykata kushtetuese? Në fakt, fitore plot do të ishte pranimi plot i kërkesës tonë. Përderisa është pranimi pjesëm, ne mendojmë që është fitore e pjesëme, nuk është 100% asaj që kërkonim, por është diçka. Ajo që mendoj që është fitore vërtet e jona është që siç kemi paralajmëruar që kur filloi procesi i miratimit të ligjit në fjalë, ne kërkuam hapasapi, qoftë në procesin e draftimit të ligjit, qoftë në procesin e miratimit të projekt ligjit, edhe më pas në diskutimin dhe miratimin në kuvend, ne kërkuam në çdo hall përfshirjen tonë. Kemi kërkuar edhe publikisht nëpër media të takohemi me ministret, si të arsimit, si shëndetësisë. Kemi marrë pjesë në komisionin parlamentare, në seancë dëgjimore, kemi renditur kundërshtitë tona, kemi bërë propozime konkrete edhe të dokumentuara, të protokolluara zyrtarisht, si në kuvend, si në këshillin e ministrave, dhe kemi parlamentuar që një ligj i miratuar në mënyrë të njëanshme, që bëhet për një grup interesi dhe pa e marrë as pak mendimin e këtij grupi interesi, do të haste në problematika. Dhe këtë shohim tani me vendimin e gjykatës që pa i hyrë diskutimeve të ngushta juridike, thelbi është që gjykata ka kthyer për riplotësim, për rishikim të ligjit të disa neneve të tij në kuvend dhe rikthimin e çështjes sërish nga fillimi. Nëse do të kishte që në fillim një dëgjim të parashtrimeve tona, që do të ishin reflektuar në ligj, sa do të kishim një ligj funksional, e qartë, që dhe qëllimi do ta përmbushte. E qartë, do të thënë, parimisht ju mund të jeni dakord, edhe në qoftë se majoranca i plotëson detyrimet që ka vënë gjykata kushtetuese për plotësim, korrigjim, apo nuk e di cili do të ishte termi i dur, dhe do të uli, po themi, afatin nga 5 vjet në 3 vjet. Në lidhje do të ishte kjo brenda pritshmërive tuaja? Në lidhje me qëllimin e ligjit ne s'kemi qenë asnjëherë kundër. Domethënë gjithmonë jemi shprehur që sigurimi i burimeve njerëzore në sistemin shëndetësor është një domosdoshmëri. Ne kemi qenë kundër mjeteve. Dhe pikërisht kundër mjeteve ishte detyruese. Kundër mjeteve detyruese dhe proporcionaliteti i tyre ishte edhe mendimi i gjykatës kushtetuese. Më pas, siç e thanë dhe dy avokatët,
me shumë rëndësishë edhe vendimi arsyetuar që patjetër do të ketë edhe udhëzimet për kuvendin se si duhet rregulluar ky jo proporcionalitet. Dhe pastjetër që pastaj në çdo hall këtë rishikimi të ligjit ne do të jemi po aty ku kemi qenë për të parashituar ato pretendimet tona dhe për të trysnuar në thonjza marrjen e tyre parasysh. E qartë. Nina, si e ke kuptuar? Edhe si është atmosfera e përgjithshme në grupin e studentëve të mjekësisë, ata që kanë qenë në krye të kësaj lëvizje dhe të këtij kundërshtimi me forcë, por edhe i të tjerëve. Pa dashur të shtoj ose të heqë në qëfar të azino, ne e kuptuam të gjithë njësoj, dhe më thënë, pavarësisht të se si mund t'je transmituar, pavarësisht pesimizmit që mund të duket, për ne prap ishte një farë fitoreje, dhe si që u shprehën fakt edhe Zoti Daci, ishte fitore morale për ne. Edhe pse prap fitore pjesme, sepse u pranua pjesërisht kërkesa tona. Do të thotë ju do të mjaftonte një fitore morale përfundimisht apo në këtë fazë është e mjaftueshme. Ne tham që betejë vazhdon. U shpreh dhe avokati jon nga ana juridike dhe ne vazhdojmë ta themi që betejë vazhdon. Në momentin një fitore morale është shtys për vazhduar betejën përpara. Sepse ne që kur ishim, domethënë, kemi qenë të ftuar në studio, madje edhe në studion tuaj, që në ver apo në tetor kur filloi viti i ri akademik, cilin ne bojkotuam dhe premtuam që ne do të vazhdojmë. Dhe ja ku jemi sot, pavarësisht do me thënë gjithë pengesave, ose pavarësisht mos dyshimit dhe mos besimit që mund kemi hasur rrugës, si nga njerëzit, po edhe nga instancat të ndryshme, ne vazhduam dhe kjo është një rezultat që nuk duhet nga demoralizoj as pak, madje duhet të japë shtys dhe studentve tjerë për çfarë lloj pretendime që mund të kenë. Në kuptoj. Ndërkohë, Rej. Atëherë, për të sqaruar edhe diçka, unë nuk mendoj se është vetëm një fitore morale. Mbi të gjitha është një fitore, fitoria është fitore, nuk ka lidhje për mendimin tim moral apo praktike, sepse pranimi i asaj kërkese tregoi atë që neve gjatë gjithë kohës kemi qenë duke thënë që është një padrejtësi dhe kërkesa u pranua plotësisht ose pjesërisht dhe padrejtësia u evidentua në këtë rast. Sidoqoftë, siç e tha edhe dy kolegët e mi, ne se nuk dua të bëj debat, por mbase mund të më ndihmojnë pak edhe Osmani dhe kolegët edhe juristët, por në thelb, siç e tha edhe Zoti Daci, gjykata nuk ka vërtetuar që kjo është një nisëm anti kushtetuese apo e paligjshme apo me kundërshti për me të drejtat e njeriut. Ka bërë disa korrigjime, por në kushtetuese të arsimit dhe punësimit. Në thelb, sonuar. Siç e thosha edhe vendimi i paraprak, thoshte që të drejtat e përarsim dhe përpunësim janë cënuar, gjithsesi ne do presim vendimin e arsyetuar që të shkojmë çdo lloj pike për ta sqaruar edhe më tej. Por sidoqoftë unë vetëm për një paralelizëm që bëri avokati Zoti Daci nuk isha dakord për mendjen e studentëve magjistraturës, ndërkohë që studentët e magjistraturës marrin pagesë gjatë kohës kur bëjnë shkollimin, ndërkohë që neve shkollohemi me të gjitha shpenzimet tona, me shpenzimet e prindërve tan. Dhe nuk mund të vëmë paralel dy gjëra të ndryshme në momentin që unë do të merja një rrog sa dëllo qoftë ajo rrog, unë prap do të kisha diçka për të kthyer, por në momentin që gjitha shpenzimet më rëndojnë mua dhe prindit tim, nuk mendoj se mund të vëmë paralel apo të vëmë shenjën e barazimit midis këtyre dy gjarjeve, sepse nuk janë të njëjta. E kuptoj. Osman, si ka qenë, domethënë si është kuptuar dhe sa e vështirë ka qenë qoftë ta përkthesh në publik për gazetarët se çfarë domethënie ka për gjithë ato polarizim të situatës. Kishim deri përpara këtij vendimi gjykate dy palë në skaje. Është e vërtetë, në fakt, unë përpara kësaj doja të thoja diçka lidhje me studentët e mjekësisë, për shkak se kemi nevojë edhe për shembuj të tillë, siç ishin studentët e mjekësisë, sepse kam ndjekur dhe protestat e tyre në terren televizionin ku punoj dhe po unë e konsideroj një fitore për studentët e mjekësisë, sepse po mos kishin reaguar, do ishte kaluar ligji, do ishte i zbatueshëm, do qëndronin 5 vite me detyrim për të punuar në Shqipëri. Atë pastaj dikush do largohej, dikush jo, por nuk e di se si mund të shkonte, por është një fitore për mua sepse reaguan. Dhe kjo paktën është një e vlefshme për gjithë studentët, jo vetëm të mjekësisë, por edhe degëve të tjera. Si lexohet të paktën edhe në shpjegimin që na ka bërë vetë kryetaria e gjykatës kushtetuese para se të jepej vendimi, bëri një takim me gazetarët, dhe në fakt, po, ligji ka cënim në dispozitat e kundërshtuara në lidhje me kufizim të drejtave për arsim dhe punësim. Pra, kjo është një shkelje. Por në fakt, ne 55 i kushtetutës, deklaron dhe thot se për rastet saktuara mund të ketë kufizim me ligj për interes publik dhe puna e mjekut është një punë që lidhet me interesin publik. Të paktën po lexoj vendimin. Pra pjesa e parë ku gjykata thot se po ka kufizim për drejtat për arsim dhe punësim, por neni 55 i kushtetutës thot që për raste kur ka interes publik mund të ketë kufizime të caktuara. Dhe më pas gjykata kushtetuese ka bërë një
themi një monitorim të situatës dhe të vendeve të tjera, nga ku kanë nxjerrë si përfundim se në gjitha vendet e tjera afatet nuk te kalon gjysmën e kohë zgjatjes së studimeve. Pra nëse studentët e mjekësisë studiojnë për 6 vite, pra përmbledhje totale e viteve studimore, deri në 3 vite ata mundet të punojnë me detyrim në shtetin ku ata jetojnë. Ky është proporcionaliteti, sepse koha prej 5 vitesh u diskutua dhe u cilësua mjaft e ashpër nga gjykata kushtetuese. Të paktën kjo sa i përket kësaj pjese të vendimit, gjykata kushtetuese nuk bën dot as sugjerime se si mund të bëhet. Shikon vetëm pjesën ligjore. Pra ligji, shikon atë ligj që i është parashtruar. Që ka përpara, që ka kushtetuta dhe ligji shqiptar sot. Tashmë do mbetet vetëm për të parë sepse gjykata kushtetuese ka vendosur detyrë, themi kuvendit Shqipërisë, që brenda 3 muajve ky ligj do duhet të hyjë, pra të ribëhet, sepse aktualisht që flasim sot është i pazbatueshëm. Pra nuk pas këtij vendimi, ai është ligj i pavlefshëm. Është i pavlefshëm. Pra, nëse ai nuk rregullohet dhe nuk merr parasysh dhe vlerësimet që ka bërë gjykata kushtetuese, nuk mundet dot që të firmoset marrëveshja me studentëve dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Dhe kjo është një tjetër fitore e studentëve, nëse do ta konsideronim. Kështu për sa kohë do detyroj majorancën të ulet dhe të reflektoj ato pika që gjykata ja ka lënë. Fitoria tjetër që për mua është mjaft e rëndësishme dhe do duhet të theksohet lidhet me shfuqizimin e nenit 6 të ligjit në fjalë që kishte propozuar qeveria shqiptare, e cila ka një rregull, Jonida, ku thotë se një student pasi mbaron 6 vjeçarin dhe marrin ligjin që ka qenë, thotë që punon, duhet të punojë për 5 vite, për gjatë vitit të parë është në pritje. Pra, do qëndrojë në pritje të vendit të punës. Por gjatë këtij një viti, pra, ky student, që tashmë është bërë profesionist, personi cili mund të punoj, nuk paguaj. E thënë gjuhën popullore, në muajin e 11 mund të jem unë mjek, pra në muajin e 11 më vjen mua kërkesa në Bulqiza, apo në Librash, apo në Elbasan, ku do, ku ka nevoj. Por këto 11 muaj, shteti mua nuk më paguan. Dhe ti duhet kushtetuesisht aty duke pritur. Po, duhet të pritje. Dhe kjo është flagrante fare se ti, një student që ka marruar 6 vite mjek, e lë të presi dhe nuk e paguan. Si do jetoj ky njeri? Dhe nuk punon dot as në privat, sepse i ke mbajt peng diplomën. Dhe gjykata kushtetuese thotë, kjo duhet të rishikohet, sepse ti duhet ta njohësh si punë, ta paguash, sepse do jetoj ky individi. Ose të mos i mbash peng diplomën? Ose kjo pastaj është çfarë ka, domethënë, është shprehur gjykata kushtetuese për domethënë në mënyrë të thjeshtë për disa pika. Okej, afatin e morën vesh. 5 vjet i quan shumë, jo proporcionale dhe me sa duket nuk kupton deri në limitin e 3 viteve. Çfarë thot për marrjen peng të diplomës në atë formë kontrate që ishte propozuar në ligj? Shprehet dhe është pjesa kur, domethënë, argumenton nenin 55 të kushtetutës. Sepse gjykata kushtetuese nuk mundet dot, pra interpreton ligjin. Dhe pika 55 i kushtetutës lidhet me kufizimin që vendoset me ligj për profesionet e caktuara të cilat janë me interes publik. Pra, mund të jetë 3 vite. Pra, gjykata kushtetuese thot nenin 55 i kushtetutës se duhet agjie, e kam këtu për efekt koha, por si përmbledhje është kjo, që shteti shqiptar, qeveria shqiptare, për profesionet caktuara mundet kufizoj profesionet caktuara, kur ato janë me interes publik, mjek apo një punë tjetër të cilat mësues, nuk e di, profesione të tjera të cilat kanë një lloj interesi shumë të rëndësishëm publik dhe etik. Okay, puna e mjekut është e para. Domethënë në këtë pikë thua nuk kupton edhe pjesën e kontratës se si është parashikuar që mbajtja e diplomës e tjerë. Ka edhe një pikë tjetër që është në rastet e prishjes së kësaj kontrate, nëse studentët nuk duan që ta nënshkruajnë këtë kontratë, edhe pagesa e tarifave. Nuk e tarifa pastaj. Që tarifa të paktën nga e pash dhe tani, e kam këtu, është rreth 2.500.000 lekë. Kosto e studimeve. Të paktën nuk është bërë, sepse tarifa u diskutuan fillim 5.500 euro, 5.000 euro. Do me thënë, kjo në ligjë është e paqartë, që do thot edhe në vendimin që ka dhënë gjykata kushtetuese, mbetet ende e pasqaruar se si do tjetë në rast se studentët do duan të mos e nënshkruajnë këtë kontratë. Nuk ka ndërhyrë gjykata kushtetuese tek tarifa dhe kostot. Nuk ka ndërhyrë sepse është çështje komplet tjetër. Ne ja drejtuam dhe kryetares gjykatës kushtetuese këtë pyetje, por tha që nuk ka qenë pjesë e basi do të duhet të pyesim avokatin nëse ka pasur pjesë të ankimimit në këto pika apo jo. Zonja Bano, do të lë për në fund, sepse dua të pyes pak edhe Migenin,
për të shpjeguar ai sa mund të shpjegojmë për publikun, por edhe për studentët e tjerë të mjekësisë që besoj janë informuar për shkak se kanë qenë të organizuar, po gjithsesi do të vlente. Në total, si e ke kuptuar? Çfarë ka ndodhur dhe çfarë duhet të ndodhë më mbrapa? Ne kemi hyrë në gjithë këtë bisedë dhe përmendrojmë në ujëra për të parë detajet. Pa kemi përfshirë student, konstitucionalist, ligji, detajet, vitet, gjitha këto për shkak të një problemi. Pra jemi zhytur thellë dhe unë po munduhem ta shoj atje ku ishim në fillim. Pra ne kemi një problem. Nuk kemi mjek në sistem. Këtë problematik qeveria shqiptare u qas për ta zgjidhur. Me duke i rënë në qafë studentëve të mjekësisë, ashtu si sot po e kuptojmë. Tani pyetja për të kuptuar kush fitoi dhe kush humbi. Sot duhet të jetë ka vetëm një pyetje. A e zgjidhim ne çështjen e problematikës së mungesës së mjekëve në sistem me ligjin që propozoi kryeministri Rama dhe qeveria Rama? Ta thot gjykata kushtetuese, ta lë ta kuptosh në ndonjë vend. Jo. Gjykata kushtetuese i tha qeverisë, nëse ti ke një problem dhe vjen ta zgjidhësh kështu, je në shkelje të kushtetutës. Të drejtën për të arsimuar, të drejtën për të punësuar. Tani, nëse ne fillojmë në detaje, ishte pjesërisht antikushtetuese, e shkeli pak kushtetutën, apo e shkeli shumë kushtetutën, është si a historia që jam pak shtatzan, por nuk jam shtatzan. Më thënë, o je o nuk je. Këtu kemi të bëjmë me një shkelje të kushtetutës, të drejtave kushtetuese. Dhe gjykata kushtetuese, qasje së shtetit për ta zgjidhur problematikën e mjekëve, nuk e pranon. Kjo nuk është forma. Shko, meru, konsultohu, shqyrtohu edhe njerë, po kjo që ke sjell, e ndërruar qeveri, parlament, nuk funksionon. Sepse ka rënë afate, ka rënë 5 vjet, 3 vjet, 2 vjet, i ka rënë afati, ligjit, i ka rënë çështja e boshllëkut të çështjes të kohës së punësimit, pra që ishte hapësirë boshe dhe ti nuk e kuptoje do rrie pa punë, po s'do paguhesh, të mante peng diplomën, i ka rënë dhe marrveshjet. Pra, kushtetuesja i ka thënë çfarë marrveshje ke lidhur ti sot me studentët, është erzuar, nuk funksionon. Në këtë kuptim ne jemi para një situate sot. Qeveria tha un kam krizën e mjekëve, dhe ne sot nuk e kemi të zgjidhur krizën e mjekëve. Do të kam krizë mjekëve do ta zgjidh në këtë forma raport me gjykatën kushtetuese. Kjo nuk është forma. Kriza vazhdon të jetë e pazgjidhur. Qytetarët të duhet kuptojnë që ne kemi një parlament jo profesional që nuk merr kohën as, domethënë çfarë janë këta diskutojnë. Çfarë janë këta individ në këtë republikë që mblidhen 70 burra aty dhe tentojnë të marrin këtyre 5 vjet diplomën dhe nuk kanë bërë një analizë pse do ja marrin. Pse do ja marrin 5, pse do ja marrin 4? Pse mos ja marrin 3 apo 2? Shiko, ata në fillim kanë vendosur që t'ju marrin, domethënë ti detyrojnë të qëndrojnë këtu. Tani gjykata 3 apo 5, këto janë detaje, le të themi që gjykata kushtetuese i ka vretur. Cilët janë këta individ? Cilët janë këta individ që bëjnë ligje në Shqipëri, paguhen për të bërë ligje dhe bëjnë ligj pa çavure, ku i bie ligji në 4-5 komponente. Dakor. Dhe bëhet i pasbatueshëm. Dhe ne të gjithë këtu jemi duke xhiruar kohë. E dimë ne që sot në cepat e Shqipërisë ka nevojë për mjek. Mos kalon cepa qytetit të Shqipërisë. Kemi 6 muaj, kemi një vit që xhirojmë bosh, ata të rinj janë duke protestuar, ne këtu bisedojmë konstitucionalistët andaj këtej gjykata kushtetuese analizojnë dhe ne jemi pas zgjidhjes së problemit. I prekim, do të thotë si është shëndetësia sot mbase e prekim pak në pjesë të dytë, po të rim tek vendimi, të kuptarim, të kuptojmë vendimin. Tek vendimi atëre. Vendimi ne nuk e dim si e ka lexuar majoranca sot, nuk kemi asnjë përfaqësues të majorancës. Domethënë mirë do ishte që të kishim, po në mungesë nuk mund mos ta diskutonim. Po kjo është edhe kjo është edhe qasja, domethënë ata u mblodhën në 4 të mëngjesit, të nesër me ikën me pushime, me emergjenca se lexuan ligjin, e firmosën, ikën dhe na i lanë ne të gjithë problematikën. Precedenti sigurisht unë mendoj që nëse ne do të lexojmë elemente të mira, është që një më së pari, këta të rinj ja dolën që institucionalisht ta ndjekin çështjen dhe të fitojnë betejë mbi parlamentin, mbi qeverisin, mbi ata që duhet në fakt të na japin, si thua, standarde dhe mirëqenie. Momenti i rëndësishëm për të kuptuar pse ky ligj dhe pse ne erdhëm deri këtu, sigurisht vlen për tu diskutuar sot. Detajet
unë mendoj që ne mund të futemi edhe mund të diskutojmë. Domethënë që ne mund të duhet i rikthehemi debatit dhe diskutimit. Po çfarë kuptimi ka? Po çfarë kuptimi ka? Po ne bëm gjithë pas zgjidhur si diskutim. Ne bëm gjithë problem. Edhe nuk e dim nëse do domethënë tani nuk e dim nëse zgjidhim më. Gjykata kushtetuese ju ka thënë bëhet minimumi 3 vjet. Tani duhet të dalë dikush të na thotë 3 vite, si të problemin? Qart. Domethënë po edhe nëse nesër do të katandiset që do të marrë ky ligj, do ndryshohet vetëm afatia, do të jetë ajo zgjidhja. Zonja Bano, si e keni parë ju si ana tjetër e deputetëve të parlamentit, si opozitare? Unë dua ta nis këtë diskutim me një përgëzim dhe falënderim për studentët e mjekësisë, pasi i treguan gjithë shoqërisë shqiptare që ata qëndruan fort, ishin persistent në kërkesat e tyre. Përballë në fakt një majorancë duhet ta themi arrogante. Nuk e di, unë duke qenë se jam edhe pjesë e Komisionit të Edukimit dhe Mjetit e Informimit Publik, e kam ndjekur, kam qenë dhe relatore atij komisionit, ka qenë dhe komisioni përgjegjës, dhe kam ndjekur nga afër gjithë kërkesat e studentëve që kanë qenë, madje kemi bërë shumë debate të forta edhe që të pranoheshin, edhe të dëgjoheshin këta studentë si në komision, ashtu edhe në parlament. E vërteta është edhe vetë ne si deputetë të opozitës, në fakt jemi na u hoft kështu, na u paraqit një projekt ligj që në fakt në thelb ishte absurd edhe i papranueshëm, edhe për ne si deputetë të opozitës. Minimumi kjo qeveri, majoranca, duhet kishte minimumin e ose e detyrës që duhet i dëgjonte kërkesat e këtyre studentëve. Domethënë këta janë grupe interesi apo dhe grupime të tjera që kanë të bëjnë me studentët apo me fushën e mjekësisë, edhe me pedagogë të ndryshëm, ti dëgjonte dhe pastaj të dilte në konkluzion. As këtë nuk e kanë bërë. Megjithatë, i kanë evituar. Qartë, po majoranca ka paraqitur një problem dhe ka gjetur këtë zgjidhje për këtë problem. Atëherë të them diçka. Kur jeni përballur nëpër komisione për këtë problemi që nuk ka mjek sot dhe nuk do të ketë edhe nesër. Është shumë ka pasur përplasje idesh që nuk zgjidhet kështu, po zgjidhet kështu me këtë formën tjetër. E kuptoj. Tani problemi i mungesës së mjekëve nuk është se ka lindur tani. Ë, ka disa vjet po themi që ka mungesa në mjek. Ideja është që nëse kjo qeveri do mundohej edhe të ta merrte në me seriozitet këtë gjë për të bërë politikat e duhura për studentët e mjekësisë apo edhe për gjithë sistemin mjekësor, duhet të mendonte mos të jepte edhe sot që flasim jepen miliona euro koncesione akoma, se lilizimi, check-upi, miliona euro sot vazhdojnë edhe shkojnë për inceneratorët. Apo jo, ndërkohë që një pjesë e buxhetit të madh duhet kalonte edhe të mbështetesin këta të rinj. Një mënyrë në fakt mund të ishte një zgjidhje, mund të ishte për shembull që qeveria të fillonte dhe të investonte, pse jo edhe në një universitet publik tjetër. Ëh? Një mendim i mirë do ishte pse jo të bëhej universitet publik tjetër në qarkun e Fierit, duke qenë se është dhe qarku i dytë më i madh në Shqipëri, duke qenë se edhe aty ka një spital memorial që dhe studentët aty mund ta bënin praktikën mjaft mirë. Po edhe nëse do të prodhoni më shumë studentë, do të prodhoni më shumë mjek. Askush nuk e di nëse ka mjek në vend do të ikin përsëri apo do të preferoni të gjithë në Shqipëri. Nëse ti nuk ka kushtet, që ky ligj ka disa efekte negative në sistem, pra ne nëse ti plotson kushtet ata do të rinë, në çështje ashtu patjetër që ti plotson kushtet. E para e punës më fal, ja ta mbaroj cik, lutem. E para është që besoj problem për studentët e mjekësisë duhet të jenë specializimet, apo jo, specializantët janë dy kategori specializantës, që ne e dim shumë mirë, një kategori paguhet shumë pak dhe kategoria tjetër nuk paguhet fare, madje paguan për të specializuar. Dhe një njeri me të drejtë i lind dëshira për të studiuar jashtë vendit, ndërkohë që edhe shkollohet, edhe specializohet, ndërkohë edhe merr një pagë dinjitoze si duhet të ishte edhe sistemi. Rejë tha pak si në heshtje, kanë rënë regjistrimet, nuk e dim. Ja u jap një statistikë. Nga viti 2022, flasim në vitin 2023, mungesa, dëshira e të rinjve për të studiuar në Universitetin e Meksikës ka qenë 40% më pak. Që do të thotë, ne nuk e gjejmë dot zgjidhjen sot vetëm tek stimulimi, domethënë kjo thjesht e ka frenuar, i ka frenuar këta të rinj që të bëhen pjesë e sistemit. Ose kanë ikur në fillim, tani kur që në 18 kanë zgjedhur të studiojnë për mjekësi mbase po jashtë. Qeveria ka të gjitha mekanizmat që t'i mbështeste këta të rinj. Dhe kjo nuk është zgjidhja. Dhe kjo nuk është zgjidhja në mënyrë kategorike. E qartë. Ky ligj
pa marjet, pa pa u vënë në funksion, i dha disa efekte negative, që në ulja e numrit, pa nëse ne kishim kandidat në eksi. Do me thënë ishte efekti i ligjit ulja e numrit? Pa të ishte dohi, nëse në 30 vite, konkurenca për mi e kishte 1.5, sotra 1.2. Normalisht që dhe nota mesatare sigurisht është po prapë më e ullët, për shkak të rritjes së numrit edhe gjitha tjera. Do me thënë, pa arritur që ndoshta i kanë prioritet me këtë mënyrë edhe universitetet private. Universitetet private. Do të thotë nuk e dim çfarë efekte është ka pasur. Do të thonë ti çon studentët që të shkojnë dhe të studiojnë jashtë vendit. Do të thonë të gjitha këto janë politika të gabuara të kësaj qeverie. Qartë. Un po marr një shembull sikur deputetët e parlamentit të Shqipërisë të vendosin sistemin 3 vjeçar. Pra që një student mbaron studime të rrit 3 vite në Shqipëri. Po pra, a do të marrin të gjitha opsionet se çfarë ndryshime është mund të bëj majoranca në lidhje me këto? Jo, po marr maksimumi mund të jetë 3 vite me qëse gjykata kushtetuese. Ka edhe të pyesim a është ky varianti që do t'i kënaqë të gjitha palët. Gjykata kushtetuese thot jo më shumë se gjysma e kohës studimeve, që do të thotë nga 6 në 3. Un po ecim me 3. A zgjidh kjo problemin e mjekëve shqiptar sot? Sepse okay, shumë mirë e vendos qeveria shqiptare, ti do kesh, jo, ti do kesh a plotson pritshmëritë e studentëve. Domethënë ky ndryshimi nuk është 5, është 3. Po, thjesht të ecim pak. Ne nuk kemi hyrë me dëshirën për të penguar jetën njerëzve në këtë vend. Jo, këtu kemi hyrë me 3. Pra, po e zëm, do ulet përqindja e numrit studentëve të mjekësisë, do jenë, nuk e di, shumë pak e tjerë dhe po pranoj sikur dhe këta student që cilët do rrin 3 vite, pra po e pranoj edhe këtë, dhe do punojnë. Pas 3 vite që ta student do i kënë gjithë. Ato nuk e dim. Ta tregon rastet e ikjes, unë jam marrë me ikjen e mjekve në mënyrë kështu, periodike dhe të vazhdueshme, dhe po të ikjen mjek 20 vjeçar, 25 vjeçar, të cilët deri në Shqipëri tani e kanë ndërtuar jetën e tyre, kanë ndërtuar familjet e tyre, janë në këtë sistem, por ikjen për shumë arsye ndryshme, që ke mungesa medikamenteve, që tek mungesa e mjeteve, mungesa ati gjeli që pasi ti bën atë ekon e zemrës, do vendoset e gjeli, nuk ke një për ta fshirë nuk e. Nuk kjo është situata aktuale. Pastaj nëse do se ne ankohemi për QSOT-n e ushtarakun dhe për senatoriumin, shko në Korçë, spitalin e Korçës. Shko në Shkodër, shko në Lezhë, shko në Durrës. Realisht media sot në Shqipëri për transparencë dhe për të parë situatën nga afër, hajde të shkojmë realisht për të parë cila situata. A kemi mjek specializant, tani jam bërë se do të marrë një shembull për kardiokirurgët në Shqipëri, se është flagrante për mua. Në Shqipëri, problemet e zemrës dhe statistikat e thonë janë shkaktarët, ndërshkaktarët kryesor të vdekjes të personave. Aktualisht sot në Shqipëri kemi 9 kardiokirurg të cilët janë në punë dhe 12 specializantë. Në aktualisht në Shqipëri ti ke vetëm 2 vënde ku ushtrohet kjo lloj pune. QSUT-ja dhe senatoriumi. Dhe çfarë ndodh me këta 12 specializantë të cilët janë aktualisht, pra janë specializantë, do duhet që të mbarojnë 5 vjeçarin, mbarojnë 6, edhe 5 të tjera, pastaj janë gatshëm për punë. Dy të cilët, të paktën informacionet e mia, dy kanë mbaruar, janë pa punë. Specializant kardiokirurg, vetëm lërta mbaroi. Kanë paguar për gjatë 5 viteve nga 1.200.000 lek në vit. Nga xhepi i tyre pas një pagesë. Vazhdojnë, tani dy janë zgjidhjet e këtyre, ose do ikin, që mundësit i kanë, se kardiokirurg është niveli më i lartë i mjekësisë, çfarë kërkon më. Dhe ne po përgatisim sot mjek për t'i dërguar jashtë. Cili është efekti i këtij ligji? Ti ke aktualisht sot kardiokirurgët dhe nuk i kem punë. Pse nuk e hap kardiokirurgjin Korçë, në, nuk e di, në Fier, në Shkodër, apo të pret zemra, domethënë aty qytetarit atje në Shkodër apo në Korçë etj. Sepse nuk ndjekin këtë linjë, jo, pra, nuk e dim, do të na duhet të pyesim, ti kishin përballet, na shpjegonin arsyet. Nuk kapet problemi siç e ka kapur qeveria me idenë që un ikjes mjekëve, hase po i vë këtë 3 vjeçarin dhe kaq. Kjo mund të ishte vetëm njëra nga lëvizjet, le të themi, ne nuk e dim nëse duhej plotësuar apo ishte në plan për të plotësuar. Kjo ishte zgjidhje spektakolare. Nga sa duket kjo ishte një nga. Jo, po si qytetar, nuk mendoj si qytetar tani këtu. Po mendoj si një person i cili ka familjarësh dhe vetë nëse mund përballesh dhe mund të shkojnë në urgjencë vetëm për ta përfunduar. Jo mund, kjo është jo, do të shkojmë atje gjithë se do shkojmë gjithë në spital. Kemi shkuar, shkojmë dhe do shkojmë. Tani unë nuk kërkoj, tani të jemi sinqert, sepse dhe mjeku është eksperiencë tek e fundit për te zotësisë etj etj, që çdo 3 vite unë të kem nga një mjek të ri.
Kjo pra, kjo zgjidhje që po jep shteti shqiptar. Domethënë, çdo 3 vite po jep një mjekëtri. Ti e ke të bindur që nëse ata do punojnë 3 vite me detyrim sipas këtij ligji, nëse do ulet ata. Mos e po fillojnë punën. Ai pas 3 vjetësh detyrimisht do ikë. Po ta them shumë popullor që një mjek sot merr gjysmën e pagës time kur fillon punën. Më troç. Un jam gazetar. Pra, një mjek kur fillon punën e tij në mjeksi, e tij për 3 vite do marrë, a mundet sot ti të blesh ndërtosh jetën se është një njerëz? Sikush si çdo njerëz, a mundet ta ndërtosh jetën dot në Tiranë apo kudo tjetër me rrogat që janë sot? Okej. Okay. Ta pyes pak Rein, edhe nuk e di nëse ka edhe Zino edhe Nina ndonjë propozim. Ne realisht duam të jemi të qartë, më mirë se ju ne nuk mund ta dim se si e shikni të ardhmen, le të themi. Hodhëm hipoteza që do të bëhet 3 vjetë, mbas 3 vjetësh, me detyrim 3 vjetë, mbas 3 vjetësh. Si është atmosfera, si është, çfarë ideje kanë ata që janë sot studentë mjekësia? Ne veç kur nisëm në fillim këtë si betej dhe si luftë, nuk kemi nisur për të bërë një lojë kungulleshkash, jo 5, po sa 3, po 2. Ju nuk e doni fare? Neve nuk jemi kundra çdo lloj detyrimi, siç e kemi thënë në fillim. Neve gjëja e vetme e mirë që neve lexojmë nga ky kthim sërish në parlament është që kësaj radhe të ndiqen të gjitha hallkat ashtu siç duhen. Okay. Pra ne të bëhemi pjesë të gjitha komisioneve. Të marrim me radhë. Dakor, ju do bëni pjesë komisioneve, do bëni pjesë të gjithë diskutimeve. Për çdo draft që do të niset nga e para nëse do të niset. Çfarë do të propozoni në këto drafte? Domethënë, keni ju të qartë? Neve kemi pranuar gjithmonë që këtu ka një mungesë, është mungesa e mjekëve sepse e dim këtë. Edhe pse nuk është detyra jonë që ta marrim përsipër këtë barr dhe këtë risk që ta marrim ta zgjidhim si gjë sepse në fund të fundit kemi politikbërësit. Yes, diskutohet. Ne jemi student. Po nëse do të jeni nëse nuk jeni ju politikbërësit, atëherë pse duhet jeni ju në këto tryeza? Atëherë sepse neve jemi grupi që ucënua, grupi që neve ucënua dhe grupi që dhe ju do të jeni në këto tryeza siç doni të jeni për të thënë se çfarë ju pranoni ose jo. Neve jemi për këtë, po pikërisht në këtë tryezë në mënyrë që të gjejmë një zgjidhje sa më të mirë, si për shëndetin e popullatës, ashtu edhe për ne. Jo, për shëndetin e popullatës, një sekond. Ti ndajm gjërat për shëndetin e popullatës, jo, se nuk e keni ju për detyrë. Atëherë rim tek interesat tuaja, le të themi personale. Si student sot, si mjek të nesër në të ardhmen. Çfarë doni ju, çfarë prisni ju mbas diplomimit? Cila është linja që ju doni të mbani, që të mos u acënoj qeveria? Varianti ideal. Atëherë duam kushte më të mira pune fillimisht. Edhe është një pyetje edhe për Ninën edhe për fillimisht duam kushte më të mira pune, duam një pagesë dinjitoze, siç e përmendën që të gjithë, duam një pagesë dinjitoze se fundja e fundit, pavarësisht se ne jemi do jemi mjek nesër, dhe është një profesion human, fundja çdo individ ka dhe nevojat e veta. Së treti, të kemi një mundësi për rritje profesionale, siç u përmend pjesa e specializimeve, neve nuk mund të pranojmë që një i ri 25 deri në 30 vjeç të punoj orare të zgjatura pune dhe mos të paguhet, edhe të paguaj për më tepër, apo dhe në fund si shembulli i kardiokirurgjisë që mori dhe Osmani, të ngelet dhe pa punë, pasi investon kaq shumë në karrierë dhe në shkollën e vet dhe në fund të ngelet dhe pa punë. Dhe të gjitha këto besoj se do ta japin direkt atë efektin dhe nuk do të ketë nevojë as për kufizime 2 vjeçare, as 3 vjeçare, as 5 vjeçare, sepse në momentin që ti një të riu ja plotson të gjitha këto, qoftë një trajtim me dinjitet, qoftë një pagesë dinjitoze. Ju nuk keni pse tikni. Dhe kushtet mira pune, pse është ai i ri që do largohet nga vendi i vet ku ka çdo gjë të ndërtuar, ku ka familjen, shoqërinë, çdo gjë tjetër, pse duhet të largohet kur të gjitha këto ja plotson vendi i vet? I bie ti 30 vjeç. Jo, jo, qartë, qartë. Pak a shumë në të njëjtën linjë. Nuk doni detyrime dhe e kuptoj që ky është sepse dhe kur u tha këto 3 vita do t'i pranonit, apo si ju duket, vetëm fjala që mbahet peng diploma, vetëm ky term duhet t'i bëj që të gjithë të alarmojnë dhe thotë se duhet mbajtur peng diploma, është detyrim në vetë. Diploma është e imja. Pikërisht. Dhe ky detyrim është ai për cilin e jemi ngritur dhe ka qenë gjëja që kemi protestuar dhe kemi thënë është e padrejtë dhe ndaj vitet nuk duhet të jenë fare në diskutim. Dhe po ashtu siç tharë, janë në momentin që kushtet do të plotësohen, në momentin që ne do të trajtohemi ashtu siç meritojnë mjekët të trajtohen, por edhe studentët në tërësi, sepse jemi qytetarë të këtij vendi fundi e fundit, atëherë pse duhet të largohemi ne? Pastaj sigurisht që nuk duhet të përjashtuar nga kjo, ka njerëz që duan të largohen për një rritje profesionale dhe të vinë të japin kontributin e tyre prapë këtu. Edhe kjo gjë nuk duhet të parë. Nuk e pse ti penguar. Sigurisht as në këtë kontekst nuk duhen penguar sepse dhe studentët në studio të ndryshme përfshirë dhe mua, kemi qenë pak të stepur të themi që po kam dëshirë të largohem për të marrë një formim më të mirë jashtë dhe të vita ta jap këtu, sepse do kanalizohej dhe do jepen një konotacion negativ për të gjithë studentët e bëjnë fundja, jo vetëm studentët e mjekësisë. Dhe për sa kohë të gjithë profesionistët e fushave të tjera e bëjmë, pse mos ta bëjmë ne? Dhe pse të diskriminohemi ne nga ky fakt, vetëm se po themi që ka mungesë mjekësh. Ne e pranojmë dhe thamë që dhe si student, edhe avokatët e kanë thënë që qëllimi është i qartë,
por mjetet dhe mënyra dhe i mirë, po, por mjetet dhe mënyra se si ky qëllim kërkohet të realizohet nuk janë të duhura dhe po shihet qartë asi se vetëm domethënë ky ligj nuk ishte i qartë dhe nuk po nxjerr gjë në dritë. Mbaron studimet. Po, dhe çfarë duhet të bëj? Domethënë çfarë kushtesh duhet të ketë që studentët sot nesër mjekët e rinj të mos largohen, po të kontribuojnë në vend për shkak të kësaj krize të gjithë pranuar. Synimet dhe edhe objektivat janë shumë heterogjene. Se ne jemi një grup studentësh që çdo vit diplomojnë rreth 300 mjekë të rinj dhe nuk mund të jenë synimet e mia apo dikujt tjetër të njëjta. Ajo që neve do na interesoj si që e kishit edhe pyetjen, nëse do jemi në tryez, është se si bëhen llogaritë edhe konkretisht në këtë rast me lidhjen e viteve. Ka një detaj shumë të interesant në seancën e gjykatës kushtetuese ku një nga anëtarët e gjykatës i drejtoi një pyetje përfaqësues ligjor të kuvendit dhe të qytetit ministrave, ku i pyeti se si ishte bërë llogaria e viteve dhe sa breza do të prekeshin nga ky ligj dhe për sa kohë mendonin ata se do të plotësoheshin vendet vakante në sistemin shëndetësor publik. Dhe përgjigja ishte që ne nuk i kemi këto shifra. Pra si mundet që të përcaktohet e ardhmja? Jo një brezi, pa bërë një analizë të mishteruese. E ardhmja mbi 10 brezave të mjekëve, pa bërë një llogari se si dhe se sa do të arrijet ky qëllim. Pastaj në lidhje me çfarë duam ne që të qëndrojmë këtu, dhe këtu kur them ne kam fjalën për një student normal që mbaron studimet mjekësi, patjetër që mund të ketë dëshira të studentëve të ndryshëm, të mjekëve, siç e thanë edhe kolegët. Ka nga ata që duan të ikin, vazhdojnë specializime si jashtë shtetit. Ka edhe një pjesë që përfundojnë studimet mjekësi dhe ndoshta nuk dëshirojnë të punojnë mjek, por flas në përgjithësi. Po dëshirojnë të ndryshojnë komplet. Po patjetër, po flas për rregullin. Mendoj që rregulli është që një student mjekësi, një mjek i ri ka nevojë për atë që ka nevojë një qytetar normal. Pra ka nevojë për punë, ka nevojë të trajtohet me dinjitet, si në vendin e punës, si edhe si profesionist, ka nevojë edhe për parim në karrierë. Për punën, edhe për pagën, edhe për parimin karrierë folëm, shumë rëndësi është specializimi, sepse ka një veçori nga profesionet e tjera që studimi i mjekut nuk përfundon me diplomimin, por konkretizohet më pas me specializimin përkatës. Vetëm në vitin e fundit, pasi janë ndarë kuotat e specializimeve, mbi 52% e mjekëve specializant, pra që specializohen që sot punojnë të paktën 8 orë çdo ditë, bëjnë shërbimeroje, paguajnë rreth 1000 euro në vit tarif studimi për specializimin dhe nuk marrin asnjë pagesë. Dhe nga ana tjetër pa u futur pastaj cilësisë së atij specializimi dhe mbi gjitha dinjiteti. Mjeku pa ignoruar asnjë profesion sepse të gjithë janë nderuar, po besoj jemi konscient që ka qenë shumë pak dinjitoz në kohët e fundit. Thënë është diku me të drejtë, diku pa drejtë, është etiketuar si simboli i korrupsionit në disa raste, mund t'jen marrë 1, 2, 3 raste që në fund kanë dalë të fajtor apo të pafajshëm pak rëndësi ka, por është njollosur pak në opinionin publik ai digniteti i bluzës bardhë. Dhe patjetër që kjo është edhe një element shumë i rëndësishëm për mjekun. Sepse është njollosur digniteti nuk do të thotë që nuk ia vlen të punosh mjek. Pa diskutim jo, por janë kushte që kur plotësojnë të gjitha së bashku, nga pak gjitha, e bëjnë atë studentin sa përfundon mjekësinë që mos ta shoh të ndërtuar të ardhmen e vet, qoftë profesionale, qoftë të jetës vet, këtu për diku tjetër. Nëse shteti, si garantuesi i këtyre balancave, do të ndërhynte më parë për të vendosur aty ku duhen, besoj që nuk do të kishte që nevoja për të marrë masa kaq shtrënguese. E kuptoj. Zoja Daci edhe Zoti Sali, me sa kuptuam, besoj, edhe nga çfarë studentët na than tani në fund, jemi në pikën zero. E dua ta nis me Zotin Daci, që do të thotë ata nuk duan detyrime dhe me shumë gjasa kjo do të jetë linja që do të mbajnë dhe në betejën që Zoti Sali e tha që në fillim që ne do ta vazhdojmë, në çfarë kushtesh do të jetë majoranca. Do të thonë jemi në pikën zero, nuk është se do të ulen të dyja palët dhe secila palë do heqi pak nga njëra tjetra. Ata nuk duan detyrime, ata thonë ne kemi të drejtën tonë, nuk kemi pse të rim këtu dhe ta zgjidhim ne këtë histori. Të vetëm duam trajtohemi si gjithë të tjerët, na rrit rrogat, rrit sistemi në të gjitha nivelet profesionale etj. Etj. Që ne mos të jemi të detyruar të ikim. Cila do të ishte zgjidhja sipas teja? Atëherë unë va kam thënë edhe në debatet e tjera, por edhe kam patur edhe takime me disa nga studentët. Normalisht të thuash nuk duam asnjë për detyrimin, nuk është e pranueshme për një shoqëri demokratike. Të thuash ne kërkojmë të gjejmë më të mirën për ne dhe për shoqërinë, është mos e normal.
Ata nuk do ikin vetëm në qoftë ose, se besoj ishin të qartë, edhe unë besoj jam e qartë, i kuptova drejt, vetëm në qoftë se rritën rrogat, rritet niveli i sistemit shëndetësor, pastrohet le temi gjithë kjo atmosfera e mungesës kushteve, mungesës dinjitetit e tjerë e tjerë, që do thotë ndryshim rrënjësor i sistemit. Atëherë, sigurisht që edhe protesta e tyre sollin një ndryshim, sa do minimal tjetë, ka sjellë një ndryshim minimalisht në qafë. Lufta ose betejë e studentëve në kuptimin figurativ, se nuk ka betejë se për vendin e vet, me vendin e vet e kanë betejën, do të duhet të përqendrohet për mendimin tim në kushtet që duhet të kenë të shtuara, në cilësinë e studimeve, në lehtësira të tjera përsa i përket specializimit, pa dyshim në parashikimin e skemave për pagesat, jo vetëm të specializantëve, por edhe të studentëve të cilët kanë një mesatare të shkëlqyer, që meritojnë të paguohen që kur janë studentë, siç janë edhe disa degë studimi që ne i trajtojmë me pagë minimale, që janë degë në rrezik. Megjithatë, edhe mjekësia mendoj që duhet futet si një degë me prioritet, dhe mendoj se ky ligj për te debatit është vetëm një ndër mënyrat ndoshta që sjell një kontribut minimalist në tërsinë e madhe të problemeve që do duhet të adresohen si vend në raport me studentët. Po shko pa detaje, në këto pozicione që janë palët, e mendojnë që do të zgjidhet kjo çështje? Atëherë, në këto pozicione studentët nuk kanë asnjë mundësi për të negociuar për sa i përket mungesës ose jo të kushteve për kufizim, nuk kanë asnjë mundësi të negociojnë për sa i përket çështjes së pagesave dhe vlerësimit që është bërë, qoftë edhe për mekanizmin e mbajtjes diplomave të tjera, dhe vetmja gjë që do të diskutohet është afati që maksimalisht orientimi duket të jetë pra maksimumi deri në 3, sigurisht ato ta vendosin 2 apo 1 apo 3, kjo është një çështje që duhet të shikohet dhe këtu padyshim do ketë argumenta. Dhe neni 6 nuk është fuqizuar, por neni 6 është i paplot sipas vlerësimit të qytetit dhe mirë kanë bërë për hyrjen dhe do duhet të plotësohet me disa garanci shtesë për studentët, siç janë padyshim që periudha e pritjes duhet konsiderohet për mbushje detyrimit. Dhe sigurisht përcaktohen dhe kritere sa më objektive për patur një trajtim si pas meritave në rastin e punësimit. Këto janë hapësirat që duhet negociohen, por unë mendoj që betejë më e rëndësishme tashme që mbetet studentëve është për të përmirësuar në radhë parë sistemin ku ata studiojnë, për të kërkuar kushte më të mira dhe sigurisht qeveria mendoj që duhet të marrë në konsiderat mundësin edhe të nditjeve të tjera shtesë që mund bëhen edhe me këtë ndryshim. Shumë dakord, shumë dakord. Shiko, nëse do futemi në detaje, duket sikur ka hapësirë për të negociuar dhe për të zgjidhur këtë çështje. Nga ana tjetër, nëse e shohim në makro, nuk besoj që do ketë ndonjë qeveri, as më tepër kjo tani, që do t'ju plotësoj këtyre studentëve kur të ulen në përtryezat e diskutimeve, nëse gjithmonë kjo do të ndodhi. Të gjitha këto kushte që do të ndryshoj sistemi për kaq kohë, ne po i heqim. Ka dhe një precedent me kuvendin tonë, sepse gjykata kushtetuese prej vitesh... Ja, një sekundë doj daci. Gjykata kushtetuese prej vitesh e ka obliguar kuvendin tonë që të plotësoj një seri ligjesh të cilat kuvendin nuk i ka plotësuar. Pra fjala vjen, plotësimi ligjit të çështjeve të protestave nuk është marrë në shqyrtim nga kuvendin dhe nuk është plotësuar. Hersi për kandidatët të cilët kandidojnë në zgjedhjet qendrore nuk është plotësuar. Vota e diasporës, e cila gjithashtu është kushtuar nga gjykata kushtetuese, nuk është plotësuar, nuk është plotësuar. Tani vjen edhe një ligj tjetër, i cili është ligji për mjekët, nuk është plotësuar. Pse kësaj radhe, domethënë precedentet që Kuvendi ka në rastet që përmendim i geni, nuk është ky rasti i radhës. Pra rastet që përmendim, me të drejtë nuk janë plotësuar, do është një gjë e pa lejushme. Por gjithsesi nuk e pengojnë qeverinë të përmbush objektivat që ka në përditshmëri. Ato cënojnë padyshim të interesat caktuara legjitime qytetare, por nuk cënojnë mirë funksionimin e mazhërancës. Në rastin konkret, kjo mas bie e gjitha dhe nuk mund ketë asnjë lloj zbatimi nëse ky plotësim nuk do plotësohet. Kështu që në këtë kuptim, ky plotësim ndryshe nga rastet e tjera është detyruar që të ketë një angazhim për ta plotësuar. Është qartë, çiko. Dhe në këtë aspekt mendoj që studentët të tregohen sepse edhe për sa i përket opozitës. Për mendimin tim, nëse nuk do kishte patur vetëm kundërshtim, por do kishte patur edhe oponencë në kuptimin e teknik të zgjidhjeve, mund të kishim patur, edhe pse dyshoj që do ketë pasur vullnet për ta pranuar, sepse është çështje tjetër çasja, mendoj se do kishte prodhuar një efekt më të mirë për sa i përket studentëve. Domethënë, unë nuk jam asnjëherë pro gjërave që thon jo se s'ka. Domethënë kur palët nuk lëvizin nga pozicionet.
Do me thënë, ju e shikni zgjidhjen diku në mes. Një shoqëri demokratike është ekuilibër interesash. Por rëdhoj, do të duhet që gjitha le të përfshira, të shohen si interesin publik dhe të vetën dhe të gjemë më të mirën për shoqërinë. Okej, okay, pashkëllu të drejtën për të të jemi, patjetër. Nuk është logjik. Tani, kështë të zotit daci. Shumë e thjesht ama të luajmë me fjalë, apo jo? Si? Sepse, shumë e thjesht të luajmë me fjalë, sepse zgjidhja me fjalë është shumë e qartë, me këto lloj termash patjetër, të gjithë i propozojmë të zgjidhet njësoj siç po thot zoti daci. Po ama zoti daci ne na thotë që ne nuk jemi në gjendje që të kërkojmë kushte si mjek, të kërkojmë paga sepse jemi akoma student, të cilën ne e kemi thënë që ne nuk jemi politikë bërës dhe sigurisht ne duhet të na rregullojnë kushtet ja, që në studime, pasi studentët hynë me pritshmëri shumë të larta dhe ndërkohë kur mbarojnë ato 6 vjeçarin, pritshmëritë bien shumë poshtë dhe ndaj janë detyruar brezat më përparshëm të largohen që jemi në këtë gjendje sot. Mm-hmm. Nga ana tjetër na kërkohet ne me anë të këtij ligji që ne të projektojmë të ardhmen ton për 5 vitet në vijim. Dhe tani ne jemi thjesht student fundja, jemi në një moshë të re ku duhet të mendojmë për shumë gjëra, të mendojmë edhe për të ardhmen, po ama mos të mendojmë për kushtet dhe për pagën. Do të thonë është pak kontradiktore edhe nga ana juaj kjo që po thoni. Po më thua në vija të përgjithshme. Shiko që zoti Daci tha një fjalë shumë përmblese, nuk zgjidhen gjëra duke qendruar falet në pozicione ekstreme. Pikërisht po kjo qendron në të çdo gjë, jo vetëm në të çdo gjë. Po nuk lëvizni nga pozicioni juaj. Ne kemi nevojë të qendrojmë. Cili është pozicioni juaj? Sot gjykata kushtetuese pozicioni të tyre ju ka dhënë drejt. Dakor, po ne duam të dim cili është pozicioni tyre për vazhdimin, sepse kjo është akoma një çështje që duhet të zgjidhet. Ne nuk kemi asnjë përfaqësues nga majoranca këtu, dhe në asnjë dalje tonë publike nuk ka pasur përfaqësues nga majoranca që do të thotë nuk janë në akoma, ata nuk pranojnë që të vinë të ulen ose të nashtrin pozicionin e tyre që është ekstrem dim. Ne duam të dim cili është pozicioni juaj. Tani pas vendimit të gjykatës kushtetuese, në fakt ne duhet kemi një reagim nga majoranca dhe akoma nuk e kemi një reagim nga majoranca. Sigurisht do ta presim një reagim nga majoranca, ka vetëm pak ditë që ka obligim që ti uli këta student, sepse nuk e ka bërë më përpara, ti uli këta student edhe ti dëgjoj në kërkesat e tyre. Pozicioni ka përcaktuar në fakt çfarë gjykata kushtetuese, që edhe më qartë ta shohim në vendimin e arsyetuar. I ka thënë majorancës edhe kuvendit të rast. Disa pika të ligjit nuk qëndrojnë dhe janë shfuqizuar. I ka thënë studentëve, jo po për në kërkesën, jo plotësisht, por pjesërisht, dhe i ka thënë kuvendit, rishikoje ligjin dhe pa diskutim që kur rishikohet një ligj, shikohet bashkë me grupet e interesit. Rishikoje ligjin, që të kemi mundësi të hedhim disa skenar se çfarë rishikimesh që i mund të jenë të pranueshme për ju dhe praktikisht me çfarë dim me qasjen e pozicionin e majorancës mund të jenë propozime apo rishikimi që majoranca mund t'i bëjë këtij ligji. Për pjesën e dytë programit shkoj pak në publicitet e zoti Sali e zoti Daci, do të rikthehem përsëri mbase do ta nis me zotin Sali për të kuptuar pak si do t'i orientoj ato betejat që pritet të vazhdojnë, me që ky është vetëm fillimi apo le të themi gjysma e rrugës. Duam të dim çfarë do ndodhi nga e hëna në vazhdim.